Kush janë rastet në cilat është obligim të kfiri? Së pari, duhet quhet kufër çdo gjë që Zoti dhe i dërguari i tij Muhamedi a.s. e quajnë kufër. Së dyti, është detyrë të bëhet qafir ai që konsumon një fjalë apo një vepër apo që ka një bindje, një element besimi kufri, pa caktim. Pra themi kush konsumon një vepër kufri ai del nga feja. Kush shpreh një fjalë kufri del nga feja islame, bëhet qafir. Kush ka një bindje apo një element besimi që është kufër, ai është qafir. Por këtë, siç e thash, e shprehim pa identifikuar një person caktuar. Edhe kjo është detyrë. E treta, është detyrë që t'i quajmë qafira të gjithë ata të cilët nuk i përkasin ummetit tonë dhe që nuk drejtohen nga kibla jonë. Madje kushdo që nuk i quan qafira qafirat në me këtë kuptim, ai nuk quhet musliman. Për shembull, kush nuk i quan qafira kreshterët dhe çifutët, ai nuk quhet musliman. Allahu i lartuar në Kur'an, çifutët dhe kreshterët i ka quajtur kafira. Dhe kushdo që nuk i quan ata qafira, ai nuk quhet musliman. Për këtë ka ixhmat i ummetit Muhamedit alayhi salatu wassalam. Është çështje që nuk mund vihet në diskutim. Atëherë, çdo njeri që nuk i përket ummetit ton, që nuk deklarohet si musliman, që nuk kthehet nga kibla jon, që mohon diçka e cila përbën rënim të fesë islame, rënim të parimeve të islamit, ai është kafir. Dhe duhet që njërës të tilë t'i quajmë qafira me caktim apo pa caktim, në përgjithësi dhe në veçanti, gjithë janë qafira. Ma di kush nuk i quen ata qafira, quhet qafir. Por, ndosha mund të ketë ndonjë musliman, cili, nga pa dituria, mund të mos quaj disa komunitete që nuk i përkasin ummetit islam, mund të mos i quaj qafira nga pa dituria. Ndonë se është musliman, e ka besimin e përgjithshëm si musliman, por nuk e di se filan komunitet për shembull është qafir. Këtë person caktuar të ummetit tonë nuk duhet nxitohemi ta bëjmë qafir, por duhet ta sqarojmë se të gjithë jo muslimanët janë qafira. Dhe kush nuk i bën qafir ata, është qafir si puna e tij. Ai që nuk quhet qafira qafirat, shprehje kufri, ka një bindje faktikisht kufri, dhe duhet sqarohet në fakt të padritur se ata të cilët nuk i përkasin ummetit ton janë qafira, ata që nuk drejtohen nga kibla jon, që nuk i përkasin kiblës ton janë qafira. Pastaj nëse këmbgur, pasi të lexojmë ajetet dhe hadithet, siç është për shembull thënia e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ma min ahadin nasrani ismi thumma la yu'minu bi illa dakhala an-nar. Çdo njeri që dëgjon për mua, qoftë jehudi apo krishter, dhe nuk më beson, ai do të bëhet me banorëve të zjarrit. Dhe së katërti ose së peshte, cila është çështja e fundit që do ta sqaroj, kur flasim për një person të caktuar të ummetit tonë, që i përket kibles tonë. Edhe në qofë sa i konsumon një vepër që është kufër, apo shpreh një fjalë që është kufër. Sepse ka mundësi që të ketë ndo një penges, e cila pengon që ky njëri tonë të tjerë, ose mundet mos jetë të cuar
një kusht prej kushteve të tekfirit. Atëherë kushtet dhe pengesat e tekfirit, ose me një fjalë tjetër, rregullat e tekfirit kanë bënë me personat të cilët i përkasin ummetit tonë. Nuk duhet që të nxitohemi në tekfirin e tyre derisa të verifikojmë plotësimin e kushteve dhe evitimin e pengesave. Për këtë arsye, them se vëllezërit besimtarë në përgjithësi nuk duhet të nxitohen në tekfirin e njerëzve të cilët frekuentojnë xhamiat, që falin 5 namazet, që falin xhuman, që marrin pjesë në faljen e Bayramit, sepse këto njerëz i përkasin ummetit tonë dhe ndoshta mund të ketë ndonjë pengesë kur ndonjëri prej tyre konsumon një vepër që është kufër apo shpreh një fjalë që është kufër. Mundet jeti paditur, mundet ta shpreh apo ta bëj me interpretim, me imitim. Këto janë tri pra prej pengesave të tekfirit. Prandaj nuk duhet që të nxitohemi tekfirin e një muslimani të veçantë, një muslimani të caktuar. Duhet verifikohet plotësimi i kushteve dhe evitimi i pengesave, por besimtarët thjesht nuk e kanë aftësinë që të japin gjykim për persona të caktuar të ummetit tonë. Arsye kjo çështje duhet u lihet gjykatësve, duhet u lihet hoxhollarëve, ata e shqyrtojnë çështjen e personave të veçantë të xhamatit të ummetit tonë. Nëse ata konstatojnë se dikush është qafir, atëherë ndërmarrin masat e duhura apo i paralajmëroj njerëzit, domethënë. Por në përgjithësi, edhe nëse dikush konsumon një vepër kufri, nuk është detyrë dhe nuk është puna e besimtarëve të thjeshtë të japin gjykim për ta. E kam fjalën për personat caktuar atëherë të ummetit tonë.